Flasim për zhvillimet në Kosovë gjatë mbrëmjes së djeshme. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić ka mohuar se ka pasur dorë në largimin e serbëve nga institucionet e Kosovës. Në një deklaratë për mediat atje, ai ka thënë se nuk është momenti lehtë dalja e serbëve nga institucionet. Pas 10 vitesh serbët kanë marrë vendim që të largohen nga institucionet e Prishtinës. Historitë se po e bëjnë me urdhër të dikujt nga Beogradi, gjithmonë jam vetëm unë. Ata kur nuk kanë dashur të shikojnë realisht problemet me të cilat përballen serbët, ka thënë Aleksandar Vučić, presidenti i Serbisë, ka theksuar se shpreson se Shtetet e Bashkuara do të vendosin që misioni i NATO-s në Kosovë KFOR-i dhe misioni i Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit EULEX do të kryejnë punën e policisë në veri të Kosovës pas vendimit të serbëve për t'u larguar nga të gjitha institucionet e këtij vendi. Mendoj se diçka e tillë do të kontribuojë në paqe, nëse amerikanët mendojnë se këtë punë mund ta bëjnë shqiptarët, nuk është në përputhje me marrëveshjen e Brukselit dhe vullnetin e popullit dhe friksohem se kjo situatë mund të çojë në katastrofë, ka thënë Vučić. Gjithashtu ai theksoi se është e rëndësishme që Serbia të sillet me seriozitet dhe me përgjegjësi. Vučić thas po ashtu se supozimet që serbët po veprojnë me urdhër të Beogradit janë të pakuptimta, por më pas ka shtuar se ata nuk do të kthehen në institucionet e Kosovës pa u formuar më parë asociacioni komunave me shumicë serbe. Për më shumë do t'i dhem tani me gazetarin ton Kosovë Gjoci. Kosovë, përshëndetje. Si është situata në veri kryesisht të Kosovës pas edhe asaj proteste të zhvilluar gjatë ditës së djeshme? Po, Esmeralda, deri më tani nuk është se ka pas ndonjë problem, domethënë gjithçka është duke u zhvilluar normalisht për jashtim asaj që ajo pjesë e Kosovës tashmë nuk ka polici, nuk ka komuna që funksionojnë, po flas për komunat që janë nën ligjet e Kosovës dhe kushtetut e Kosovës, e po ashtu nuk ka as pjesëtarë të komunitetit sërb që kanë qenë deri tash pjesë e sistemit të drejtësisë. Marrë parasysh vendimet që sërbet morën ditë më parë dhe asaj protestës që ishte, si më thonë, ajo vule e vendimit tyre për të larguar nga institucionet e Kosovës, ka bërë që kemi një situatë jo shumë të këndshme në atë pjesë. Megjithatë, ajo çfarë është e rëndësishme është që deri më tani nuk është se ka pasur ndonjë problem, ndonjë incident. Paktën zyrtarisht nuk është pranuar ende nga ana e institucionit Kosovës, por ka pas media në Kosovë që kanë raportuar duke u thirrë në burime se ata 400 policë që tashme janë larguar, paka shumë janë zavendësuar nga pjestarët e policisë nga komuna tjera, në mënyrë që atje mos ketë një zbrazëti sa i përket aspektit sigurisë. Komuna tjera sërisht janë në të komunitetit serb. Po tani mund t'jenë nga komunitetit serb apo komunitetet pakic të tjera që jetojnë në Kosovë, duke përshiktu Bosniak dhe të tjeret, por po ashtu edhe shqiptarë, më parasysh që edhe tek rajoni i policisë, dëmën të stacione e rajonali policisë në veri, nuk është se ka pas vetëm serb, duke pas parasysh edhe në hierarki zëvëndës komandanti i kësaj policie atje është shqiptarë, dhe ka pas pjestarë edhe shqiptarë, edhe të komuniteteve tjera, marë parasysh që në Mitrovicë ka një numër gazet madhe të boshnjakve dhe komuniteteve të tjera. Me gjitha ajo që farshjet pak ma problematike, se me realda ka të bëj me njerët cilë kanë qenë pjesë e sistemi drejtsis, pra gjyqtarët dhe prokurorët nga komuniteti sërbet, cilët janë aty si rezultat i marveshës 2013 saj përket integrimit të strukturave atëher ilegale dhe me pas cilat pas marveshës arritu në Bruxelles. Një pjesë e madhe e tyre, po them, u kthye në legal duke bërë pjesë sistemit drejtësisë Kosovës, këtë rast në atë kohë edhe policia ishte pjesë e kësaj marrëveshje. Kjo për faktin se sipas njerëzve të kushtetutës dhe ligjeve të Kosovës, si më thon zavendësimi apo mbulimja i mungesës së këtyre njerëzve në sistemin e drejtësisë nuk mund të bëhet siç është bërë për shembull me policët. Por duhet të ketë një konkurs, pra, duhet të bëhet gjithçka nga fillimi, që ka një farforme, e kthen atë pjesë të Kosovës, ndoshta para vitit 2013, kur sistemi i drejtësisë, këtë rast gjyqësia, prokuroria, nuk është se kanë funksionuar fare dhe nuk kanë qenë nën ombrellën e sistemit të drejtësisë dhe gjyqësisë Kosovës. E kuptoj. Që gjithë kjo mund shkaktoj problem, marë parasysh që këta emra duhet të jenë nga komuniteti serb, po ashtu.
Kosovë, duke i referuar pak deklaratës Aleksandr Vučić, thotë se serbët u larguan jo me urdhër të Beogradit, por nga ana tjetër thotë se ata nuk do të kthehen deri në momentin që të krijohet asociacioni. Po kështu, kërkon që rendin dhe sigurin në veri të Kosovës ta mbikëqyr KFOR-i dhe EULEX dhe jo policia e Kosovës. Si janë interpretuar këtë deklaratat Aleksandr Vučić? Tani është e pritshme jo vetëm nga qytetarët, po edhe nga liderët e Kosovës, qoftë ata që janë në opozitë apo në pozitë. Zakonisht këto deklarata zotit Vučić janë, po them, të zakonshme. Megjithatë, nëse e kemi parasysh kronologjinë e gjitha ngjarjeve, takime që ai pati me liderët serb të Kosovës vetëm pak ditë më herët dhe pastaj vendimi për t'u larguar nga institucionet si pasojë sipas tyre e vendimit të qeverisë së Kosovës për targat, le për dyshuar në atë çfarë thot zoti Vučić sa i përket ndikimit të tij dhe Beogradit në vendimin e serbëve të Kosovës sa i përket çështjes së largimit nga institucionet. Kështu që kjo nuk është se, them drejt, nuk është se merret shumë seriozisht. Sa i përket aspektit të KFOR-it, domthon angazhimit të KFOR-it dhe Uleksit, ajo është një çështje që parimisht zoti Vučić as nuk duhet ta thotë, sepse edhe atëherë kur në atë pjesë kanë funksionuar, po them edhe strukturat e policisë Kosovës të përfshi këtu edhe ata nga komuniteti serb, prania e KFOR-it dhe Uleksit ka qenë gjithmonë atje, pavarësisht situatës, qoftë kur ka qenë e qetë, po qoftë kur ka qenë e tensionuar, domethënë është varësisht nga situata ndoshta pjesëtare apo numri i tyre ka qenë më i madh apo më i vogël, por janë ata realisht që kujdesen shumë më shumë sa i përket sa i pjesë që kujdesen më thonë për çështjen e sigurisë. Normalisht ajo që ka bërë me qenë ndoshta pak më ndryshe situata tash është edhe vendosja policisë në dy pikat kufitare problematike ku tashmë kanë bazat e tyre tashë disa muaj dhe normalisht kjo jep një lloj përparësie edhe Kosovës që të ketë një far kontrolli deri diku. Po, edhe një pyetje të fundit. Kosovë në media po qarkullon edhe lajmi se deputetët e listës serbe kanë dorëzuar sot mandatet. Çfarë do të thotë kjo nëse ata i dorëzojnë mandatet, pra ata nuk janë më pjesë e parlamentit? Nëse vendosin do duhet bërë zgjedhje për ata, çfarë ndon në raste të tilla? Realisht, Esmeralda, domethënë nuk mund të flas me siguri të plot, por të paktën dorëzimi i mandateve sa i përket tek rasti i kuvendit, po edhe te dorëheqja në qeveri si ministër, pra ministrat e serb që dhanë dorëheqje zoti Rakić dhe të tjerët, në parim nuk është se mund ta çojë vendin drejt zgjedhjeve për dy arsye. E para, Lëvizja vendosja në kuvend ka shumicën pa pasur nevoj për votat e sërve. Dhe normalisht në rrasë se ata larguen apo dërzojnë mandatet, atëre i bie që ato duhet të zavendësohen me kandidatet cilët kanë fitu me së shumë të vota pas atyre 10 të parve. Dhe prap ata duhet të vinë nga partia më e madhe e Komunitetit Serb që është lista serbe dhe kjo gjë nuk pritet ndodhë, por që në parim funksionimi të kuvendit nuk është se i shkakton dhe një problem. E kam qarua dhe njëherë, më duket se kjo ka të bëjë më shumë me rastet kur ka nevoj për 2/3 e votave të pakicave, po që aktualisht nuk është se jemi duke pas ndoj ligj apo qështje që nevojitet kjo gjë.